perfekt. Çfarë po ndodh? Sipas fojëreshjeve intensive që kanë ndodhur mbas ditë vonë, disa fshatra të bashkisë Korçë dhe punës vezë të bashkisë Maliç ka patur darje të prenjve edhe për pasoj e shkryuar një situatë e rënduar në kanalet pluse edhe të këtë struktura rrugore, por për momentin jenë të gjitha struktura në teren, disa fadroma, disa eskavator, struktura dhe përgjegjëse të emergjentave civile, janë gjitha në gatishmëri. Fatmirësisht nuk kemi patur situata negative që të ketë deportuar ujë në banesa apo në toka bujësore dhe nuk kemi edhe shumë dëme materiale përveç këtij rasti në fshatin Shamoll, ku ka një lloj përmbytyje dhe ka prekur edhe një stall me bazë ushqimore dhe me bazë elektorale, por për momentin situata është në kontroll. Shpresojmë që rreshtet mos kemi në vazhdim, kemi marrë gatishmërinë edhe në nyjet, po themi kyçe sipas ekspertëve, në rast se do të ketë ndonjë agravim të situatës, për ta qetësuar edhe për të normalizuar, edhe kemi gjetur edhe mirë kuptimin dhe bashkëpunimin edhe banorëve. Shtëpitë rrezikuara, ujë ka deportuar në ndonjë shtëpi? Jo, nuk ka asnjë situatë të raportuar të kësaj natyre. Faleminderit.